Live from Tirana. Në Top Albania Radio. Në Top Albania Radio me Amadea Stefa, e cila sigurisht sot po bën një bisedë në fakt që ndoshta njerëzimi është mirë të bëhet gati, të përgatitet siç bëri Amerika në publikimin e tyre dosjeve. Ti beson tek dimensionet? Dhe çfarë mendimi ke për to? Dimensionet ekzistojnë që ç'kemi atë. Njerëzit nuk i perceptojnë akoma, por ka shumë njerëz edhe në Shqipëri që i takoj dhe më thonë i shikojnë, i ndjejnë. Çfarë janë në vetvete? Dimensionet janë hapësira, siç ajri. Ajri më i kondensionuar me një informacion tjetër. Dhe ky informacion ndihmon njeriu që të zhvillohet. Për shembull, si mund të jetë një hapësirë që ndikon. Qëse një person në stadium thot, unë jam dashuri, i gjithë stadiumi e ndjen atë dashuri, edhe pse s'ka idenë se prej nga vjen ajo dashuri. Vërtet? Kjo. Domethënë, kur një person është në urrëtie. Ne e kuptojmë këtë gjë kur shkojmë tek një lokal, kur shkojmë tek një shtëpi. Që marrim energjinë e ambientit. E ndjen direkt, sepse çdo gjë ndikon, edhe dimensionet e larta, i themun që janë me energji shumë më të lartë, frekuenca më të larta, ndikojnë tek njeriu. E njëjta gjë, dimensionet e ulta, frekuencat e ulta, ndikojnë tek njeriu, e njëjta gjë. Interesante shumë. Dëgjoj, ti çfarë mendon për pas vdekjes, sa që i trëm shumë njerëzit? Ty të trëm vdekja e njerëzit për çfarë? Absolutisht. Dhe më thonë që të kuptosh, është ajo shprehja shumë e bukur kineze, që më ka mbet në mend. Kur një fëmijë lind lakuriç. Dhe çfarë bën? Çan, gjaja parë që thot, mi po, ai çan sa thot, ku kam ardhur. S'dua të vi këtu. Dhe prindrit gëzohen. Fëmija që kanë rregull shqyr, aman që çan, edhe hedhin valle, na ka lind fëmija shëndosh. Kur një person vdes prap. Çfarë? Lakuriç. A merr gjë me vete? Asnjë gjë. Por në momentin që ti vdes ti thu, shqyr. Po iku nga këtu. Por çfarë bën të tjerë? Të tjerë çajnë, thonë o zot pse na iku. Domethënë është komplet e kundërta. Po ta kuptojmë një gjë që është normalisht nga ana në Indi dhe në Native American në Amerikë kanë vënë re këtë gjë dhe në Hawaii, ato e festojnë vdekjen. Po, ka disa tradita që e festojnë. Kërcejnë, këndojnë, bëjnë gjëra, tregojnë gjërat më të bukura të atij personi. Po çfarë është vdekja, pra çfarë vjen pas? Është një pyetje që e ka munduar njerëzimin ndër vite, ndër shekuj, çfarë vjen pas? Krejt kollaj. Shpirti ekziston tek ne. Ndaç e besojnë njerëzimin, ndaç mos ta besojnë. Ne nuk jemi thjesht një njeri. Ne nuk mund të ekzistojmë pa shpirt. Shpirti, zemra, mendja janë instanca të ndryshme. Kur shpirti del jashtë nga trupi, atëherë trupi i thohet fiket. Puç si dritat. Po. Dhe është si ajo shtëpia, i thamë që është shtëpi bosh, është shtëpi pa shpirt, sepse nuk jeton kërkush dhe pastaj rrënohet dhe zhduket. E ku shkon shpirti? Shpirti shkon sipër nëpër një tuneli. Dikush me tunel, dikush jo. Prandaj është diçka shumë interesante se nga zbulime shkencore që janë bërë edhe në Amerikë, në San Francisco, kur unë aty vetë kam qenë që quhet The Proof of Heaven, domethënë se si të vërtetosh qiellin, kanë marrë me mira persona që kanë arritur domethënë në koma, nga koma, të iku nga trupi, por nuk kanë vdekur dhe janë rikthyer në trup. Dhe nga ana mjekësore kjo është gjë krejt normale dhe mjekët e dinë këtë gjë, që shpirti qëndron rreth rrotull, shikon mjekët, shikon se çfarë është duke bërë dhe pastaj mund të shkojnë në këto dimensione që janë ndryshe nga bota njerëzore, nuk shikohen me syrin tonë, themu normal. Dhe takojnë të dashurit të tyre atje sipër. Dhe disa prej tyre nuk duan të kthehen fare. Thonë, o zot, më lër atje ku jam, si jam shumë mirë atje, është në parajs, është një vend që të duket si ajër. Të gjithë shkojnë atje? Jo. Ku shkojnë ato që kanë bërë keq? Ato rrinë në botën e humbur. Dhe kanë mundësinë të shkojnë edhe ato, por duhet të kërkojnë falje, duhet të mësojnë diçka. Nëse njëri ka qenë i keq, ka vrarë dhe nuk pendohet për atë që ka bërë, dhe mbet në atë egon e vet, atëherë nuk ka mundësi të t'i hapen dyert, i themon të parajsës ose në gjetit si të thënë çfarë do lloj tradite. Domethënë që duhet njeriu sa më shumë të falin para se të vdesin. Mund të rikthehen shpirtrat në tokë nëpërmjet një trupi tjetër? Po. Mishërimi është, e kanë thënë të gjithë. Edhe në Bibël është, edhe në Kur'an, edhe tek Buda, në mësimet budiste, hinduiste.
Pra ne mund të jemi shpirtra që kemi ekzistuar më përpara në trupin e një tjetri dhe rikthehemi në të tokë. Pse rikthehemi? Prandaj thonë që është ai shkruar ndoshta ose i argumentuar ndryshe që njeriu dhe shpirti nuk vdes kurrë. Po pse rikthehemi? Se duhet. Ne duhet të rikthehemi se mësojmë. Mësojmë për atë që se kemi përfunduar. Nëse ti ke një mision e zëm, që dëshiron që të arrish diçka në jetën tënde dhe nuk e ke përfunduar në këtë jetë, atë duhet të vish prapë jetën tjetër. Po, nuk e ke fal një person, ke urrëti akoma ndjen. Edhe një herë do të vish me të njëjtin person, ndoshta me një konstelacion ndryshe. Këtë radhë nuk do të jeni as shok shoqe, po do të jetë fëmia jot. Dhe thu, wow, duhet të falësh fëmin tënd. Amadea, e di që do më japësh një këndvështrim interesant. Pse njerëzit kryesisht nuk përfundojnë me atë që e duan fort, me atë shpirtin binjak? Pse ato dashuritë e forta nuk janë të destinuara për të përfunduar me njëri tjetrin? Koha gabuar, vendi gabuar, rrethanat e gabuara. Nëse është dashuri e vërtetë, themun, dhe shpirti binjak, nuk ka rëndësi se çfarë forme ka, nuk ka rëndësi se çfarë gjinie ka, nuk ka rëndësi a është ai person e zëm i martuar ose ti i martuar për shembull, atë se jemi ndryshe në familje. Është një dashuri sikur ti don fëmijën tënd, që i don vetëm të mirën. Është kjo shpirti binjak. Kjo është shpirti binjak, që ti e ndjen çdo gjë. Edhe sikur një vlla ose një motor që ki lind për një herësh, që ndjen, por që dhe e don të mirën në çdo gjë. Kjo është dashuri e vërtetë. Edhe nëse nuk përfundon në një gjë konkrete? Nuk do të thotë që duhet të përfundosh, të jetosh me atë person, sepse dashuria ekziston akoma brenda jush. Mund të komunikojnë shpirtat binjak edhe pa folur fizikisht nëpërmjet çfarë? Këtë doja të thoja. Domethënë ndoshta nuk komunikojnë në mënyrë fizike, po nga ana e shpirtit ju jeni të lidhur gjithmonë, sepse shpirti jot binjak. Domethënë ato takohen nëpër ëndra, flasin nëpër ëndra, diskutojnë, zhvillohen, sepse detyra e një shpirtit është që ne të na prezantojnë pasqyrat, që të na zhvillojnë. Domethënë një person që kemi në familje, duke filluar nga nëna, baba, motra, vllai, dashnori, them nuk ka rëndësi se kush. Dhe janë thjesht që të na pasqyrojnë një temë brenda nesh që ne të shërojmë atë që se kemi shëruar jetën e kaluar. Kaq. Ai, për shembull, ky shpirt binjak normalisht ka një detyrë ndoshta edhe më të thellë, që të na zgjojnë dashurinë brenda nesh. Por jo dashuri nga jashtë, që ta presim nga ai ajo. Dashuri nga brenda. Por vetë ne jemi dashuri, dhe kur je vetë dashuri don çdo kënd njësoj. Si ti je sikur shpirti binjak ai ose ajo, të gjithë i don me që shpirti binjak më vonë. Është vërtet interesante. Dëgjoj, se nga që na vjen real edhe në kuptimin e mirë të gjës dua të marr sa më shumë sot, se është kënaqësi të kesh gjithmonë në studio. Ka një diskutim po ashtu i vjetër, ndoshta edhe jo dhe shumë i vjetër, është i viteve të fundit që flitet gjithmonë për tokën. Duke qenë se ti njeh mirë pa planetet, konstelacionet, galaktikat, the që ke parë disa gjëra që të tjerët nuk e kanë parë. Për çfarë je e bindur ti? Për tokën e sheshtë apo për tokën e rrumbullakut? Atëherë, unë jam për të dyja. Sepse tjerët nuk e din këtë gjë. Atëherë, toka në mënyrën fizike është e rrumbullakët. Nga 3D, i thojmë ne, 3D. Edhe ne është e vërtet, nuk është e sheshtë, është e rrumbullakët. Thonë që dën të tjerët, është e rrumbullakët, por ja futja avion, të ta shikoj që është e rrumbullakët. Ose manie. Por, ka diçka tjetër. Nëse një person është në një dimension tjetër zhvillimi, atëherë kjo tokë është ndarë në toka të sheshta, që quhet The Seven Worlds, 7 botat. Kjo është një sekret që e din hinduistat dhe budistat në Indi, në Himalaja. Prandaj ato thonë që toka është e sheshtë, prej tyre ka ardhur kjo filozofi. Por edhe nga vende të tjera ka filluar të vinë, se i shikoj shpesh këto news. Por toka e sheshtë është si një person e percepton që është në atë nivel, dimension dhe hapësirë. Vetëm kjo është ndryshimi. Por ne që jemi në 3D, e shikojmë të rrumbullakët. Kaq. Tani na bërë më shumë. Na futë në një e themon janë botat paralele. E kuptoj. Një botë paralele. E kuptova gjën që do të thoya. Ti beson në Zot? Po. Si është Zoti për ty? Është një bab, një nën hynor që mua më ka përcjellur që në fëmijëri. Më ka dhënë dashuri që në moshë sidomos 5 vjeçare. Unë kam ndier prezencën e tij që në fëmijë.
Dhe kam komunikuar me të, dhe pse njerëzimi thot, "Ua, po si të komunikosh ti me Zotin?" Si flas me ty në këtë moment? Pyetje, përgjigje. E ke ndjer, si e ke ndjer prezencën? Komplet përgjigjet. Unë i pyetja, i thosha pse o babë më ke prun këtë tokë, për shembull. Nuk doja që t'isha këtu. E çfarë tha? Ke detyrë, do të rish këtu. Do të kesh durim, se ke për ta parë në të ardhmen, ke për të ndihmuar miliona njerëz. Tani është akoma herë se je e vogël, nuk e kupton. Edhe unë qaja çdo natë. Nuk doja të shikoja lajmet, nuk doja të shikoja gjërat e tjera, se i disha që shumë gjëra janë manipulime, sidomos atëherë në kohën e komunizmit. Dhe të tjerët ndoshta më thoshin familja me kjo budallic, duket kjo është ignorante, kjo s'do di asnjë gjë. Po ishte e kundërta. Unë i kuptoja dhe i thosha janë gënjeshtra, janë rrana, i thosha në Shkodrançe. Sidoqoftë unë e dua Zotin shumë dhe Zoti është për ne të gjithë këtu. Zoti është në zemrën tonë, shkëndia kur thot ajo, shkëndia e dritës është në zemrën e çdo njeriu. Dhe jemi të lidhur gjithmonë me Zotin. Jemi shëmbulltyrë e tij. Në çdo libër shkruhet. Por ne nuk e kuptojmë çfarë do të thotë jemi shëmbulltyrë e tij. Jemi krijuar, i thojmë, në shëmbulltyrën e Zotit, me dashurinë e tij, me dritën e tij. Që të ta kuptojmë ne jemi vetë krijues. Jemi vetë manifestues. Për këtë gjë Zoti do të na hapin syt mendjet. Ju keni mundësi të krijoni, të manifestoni. Fatmirësisht të mirën, disa fatkeqësisht të keqen. Edhe kjo është ndryshimi. Që dhe ai ndoshta trishtohet me këtë çfarë duke ndodhur në tokën mam, sepse ne krijojmë të dyja, plusin dhe minusin. I kryejmë vetë ne, domethënë, edhe të qiell. Me mendimet negative, me emocionet, me çdo gjë. Dhe po Zoti nuk ka qëllim ta mbrojë mbase? Mundohet. Zoti thotë është shpreha e bukur, të çon angjëllën gjithmonë të troket. Nuk vjen vetë personalisht u bam tek dera, po të çon njeriu, të çon një person që të ndihmon ose të tregon diçka, që shiko këtë tim që duhet ta lshosh. Mos e mbajma këtë trishtim, këtë lëndim, shkopi kafe, futja ty për çejf, diçka tjetër. Por ne nuk e kuptojmë. Ne nuk e kuptojmë, kujtojmë sa më diçka njerëzore ose budallalliqe i thojmë ne. Por e harrojmë që krijimi influencon çdo njeri. Dhe angjëjt janë në tokën mam. Nuk i shikojnë njerëzimin, unë shikoj njerëzit që kanë flatra mbrapa. Kanë flatrat e angjëjve. Dhe i tham, wow, ky person është angjëll. Ose një fëmijë i vogël që e pash dje, thash, wow, ky ka flatra shumë të bukura. Domethënë kishte flatra blu. Shumë interesant se në gjithë. Edhe angjëjt janë në tokë thoja mes nesh? Janë mes nesh. Njësoj. Po si të dallojmë? Janë mishëruar në trupa fizik njerëzor që të ndihmojnë njëri tjetrin. Domethënë ndihma e Zotit vjen duke dhënë angjëjt e tij, shenjtrit që të vinë në tokën mam të mishërohen në formë profetësh, për shembull dikur në formë priftërinsh, murgjish, çfarë do lloj. Mënyre si të ndihmojmë këtë planet me dritë, me dashuri. Është gjithmonë kënaqësi të kesh ty në program, një orë është shumë pak, nuk mjaftojnë, ndoshta duhet ta kishim për 2 orë, por mend për herës tjetër kur të na rikthesh sërish në Shqipëri. Amadea, të falenderoj shumë për gjithë bisedën. Edhe është gjithmonë kënaqësi kur jemi bashkë në këtë studio dhe flasim gjëra kaq shumë interesante, se në fund mbase dikush duhet ta bëjë. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, ne kemi mbërritur në fund të programit dhe për ditën e sotme. Nesër në episodin e fundit të kësaj jave me një të ftuar shumë special. Deri atëherë, bëfshit qef.